policis ka bërë një denoncim në policin e Kurbinit, pasi si pasti është rrezikuar nga dy persona dhe për këtë ai ka qelluar në ajër dhe madje ka pretenduar se është qelluar edhe nga dy persona të panjohur. Por për të marrë më shumë detaje pasi ka dhe një reagim të policis, kemi kolegun Elvis Hila. Përshëndetje Elvis, çfarë ke mundur të mësosh dhe çfarë ka arritur të dokumentoj policia? Përshëndes, Nërtil, në fakt një efektivi policisë Lezhës pretendon se është prit dhe është sulmuar me armë zjarri nga dy persona të cilet kanë qenë me një automjet tip Forestrat. Sipas dëshmitarëve. Okej, tentojmë të lidhemi edhe një herë, po Elvis. Mirë, derisa të kemi gati pra edhe kolegun Elvis Hila, ndoshta do të bëjmë një tjetër përpjekje për të shkuar në qarkun e Lezhës, ku policia e Kurbinit sapo ka reaguar për një ngjarje ku polici 23 vjeçar Dhuri Metko ka denoncuar mbrëmjen e 11 dhjetorit se kur ka dalë nga shtëpia për në punë, ka parë në rrugë dy persona të armatosur, të cilët sipas dëshmisë së 23 vjeçarit sapo e kanë parë atë kanë qelluar me armë zjarri në ajër. Në një situatë të tillë, punonjësi i policisë është kundër përgjigjur duke e qelluar brenda automjetit të tij. Por policia thotë se në vend ngjarje nuk konstatohen gëzhoja, gjurmë apo prova të tjera materiale që mund t'i përkasin shtetasve të kallëzuar nga punonjësi i policisë. Pra, sipas edhe reagimit policisë së qarkut të Lezhës, ku duhet të theksuar se në këtë komunikat të policisë thuhet se në një situatë të tillë punonjësi i policisë është kundër përgjigjur duke qelluar nga brenda automjetit të tij me armën e shërbimit. Nga të shtënat nuk është dëmtuar asnjë shtetas. Policia ka shkuar në vendin e ngjarjes për të fiksuar çdo provë që do të çojë në sqarimin e rrethanave dhe të mekanizmit të ngjarjes si dhe në zbardhjen e së vërtetës mbi këtë rast. Aktualisht nga kryerja e vendit të ngjarjes thuhet se reagimin e policisë rezulton se është dëmtuar automjeti punonjësit të policisë nga qitja me armë zjarri të kryera nga vetë punonjësi. Pra, në reshta është edhe ky reagimi policisë së Lezhës. Po, Elvis, e kam Elvisin edhe njerë. Po, Visin. Po, Nërtil, në fakt, kjo ngjarje ka vënë disi në dyshim hetuesit, referuar faktit se nuk janë gjetur gëzhoja në vendin e ngjarjes, sipas edhe pretendimit të policit, ai i është zënë prit dhe shtyllur nga dy persona.